Fitoria vetëvendosjes së Albin Kurtit në zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë është përshëndetur edhe nga krerët e lartë të vendit. Në mesazhin e tij, presidenti Ilir Meta vlerëson shembullin e demokracisë dhe votës së lirë. Me vlerësimin për prismarin e lartë të votuesve, me gjithë kushtet e vështira të botës dhe rregullave që imponon pandemia, kreu i shtetit e vë theksin te vendimi i qytetarëve për të vendosur të ardhmen e tyre. Kosova hapi një faqe të re në rrugëtimin e saj evropian dhe konsolidimin e shtetit demokratik. Urojmë që institucionet e reja që do të formohen përmes bashkëpunimit të udhëheqin me sukses shtetin e Kosovës për të fituar sfidat e së ardhmes. Me vlerësimin për gjithë partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhje dhe veçanërisht për atë fituese lëvizjen vetëvendosja, kryeministri Tirana uron që vullneti i popullit të përkthehet në një qeveri të qëndrueshme drejt rrugës së integrimit në Bashkimin Evropian. Përshëndetje posaçërisht fituesve të qartë të zgjedhjeve, lëvizjes vetëvendosje me urimin që vullneti i popullit të Kosovës të miqërohet në një kapitull të ri për Kosovën, me qeveri të qëndrueshme, dialog konstruktiv ndërpartiak, zhvillim ekonomik dhe social. Ndër drejtuesit e parë politik që uroi Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin ishte kryedemokrati Lulzim Basha. Në mesazhin e tij, lideri i opozitës shkruan se do të bashkëpunojnë ngushtësisht me qeverinë e re të Kosovës, e cila do të përballet me sfida të mëdha.